Hey baby, ça y bonne vedit non che tu e po, das dietel kush e ko. Tuna dhe Big Mama janë dy këngëtare të njohur nga Maqedonia. Njëra këndon e tjetra nga muzika ka fluturuar tek moderimi. Të dyja kanë mbushur 30 vite, por popullvistën e sotme e kemi realizuar mbi këtë bazë, që qytetarët nuk e din se ato i kanë aq vite. Reagimet e tyre kanë qenë nga më të ndryshmet. Disave ju dukej Tuna më re, e disave Big Mama. 30 diçka më shumë. Cila po duket më e re, cila më e vjetër? Tuna më e re, Big Mama më e re. Pse po mendojnë? Se Luku. Luku i sajna Tuna më e re. Po? Cila më donë që është më e vjetër, Tuna apo Big Mama? Big Mama? Pse po mendojnë kështo? Se si di, ashtu po duket. Është aty na vaji veçanë. Po shumë Tuna. Dy jat përgjithësi veç Tuna më duket më e mirë. A më deshte apo jo nuk më deshte kur ti më thoje gjithmonë do të jesh me mua. Njëra prej tyre ishte afër përgjigjes së sakt. Po s'po di bën njëjtën. S'mdogën vjetra, të reja e në dyat. Ka sa vjetë për shambët, po mendojnë? Po, s'po di, vëlla që më tonë. Big Mama një 28. Dikon, tu na 26. E dikush, Tunën e konsideron si jo originale. Tuna. Psa? Pse, po duket me vjetër. Ketë plastik. Ketë plastik, në ashtë. Ketë plastik, që ashtë edhe në merë, është Big Mama. Big Mama si pas tyre duke i moj vjetër, kjo për shkak të peshës së saj. Big Mama, pse po mendon? Se ka pesh më shumë. Big Mama normal. Nështa Big Mama për arsye të kilogramëve të tepërt. E nga muzika cila ju pëlqen më shumë? Tuna, padyshim. Edhe mua gjithashtu. Teleshikues të nderuar, pas muzikës, bisedës edhe promovimit me grupin Fama. Dihet se Big Mama është autore emisionit Një kafe me mamën, që ka një shikueshmëri të madhe. E këtë fakt e pohon edhe ky qytetar. Mua të dyat më pëlqejnë. Për specifikat e tyre që kanë. Cila duket më e vjetër? Po Big Mama është më harëshme, më buzëqeshur, më të bën të disponon, të mbush energji pozitive etj. Ajo nuk është as pak e kompleksuar me pamjen e vet. Përkundrazi, ajo është shenë verësh ajo. Përsa Tuna është Tuna, ajo nuk diskutohet. Ajo është diçka më e veçantë, ajo na përfaqëson pak më lart se sa. Ajo e kjo bleona e tjera, ajo Adelina, ata janë pak më dallushme. Por kjo është ma ulte, ma kapshme, ma përshtashme për ne, mendojme. Se mune për cjeli disa misionit të saj. Edhe kësaj rodhe, qytetarët ishin afër ta qëllonin sa ato kishin nga 30 vite, por fatkeqësisht nuk arritën të japnin një përgjigje të saktë. Nga ana profesionale, Tuna është në përgatitje të këngës së re, ndërsa Big Mama mund ta shohim në emisionin e saj, që transmetohet çdo të diel në RTV 21M. Zemër kushton shumë puna, ndaloj shumë prej tjerave, unë i bëj krejt vetëm unë.